Suar më në të cëfla shtëmbra i mi ke nëshë të gëllvo. Sa bukur të ishte që sigur edhe unë ta kisha i par i emrin Ermal. Sa Ermala ka, e sa Ermira ka. Po Elvis, sa ka Elvis? Elvis një është, Elvis Presley. Këta tjerët që janë Elvis janë Elvis këshu sa me thonë kohë. Pa. Po... Një është Elvis, po se nga trojë mërë Elvis me gjona kotë. Mirë, Elvis okej, okay, po ta kesh Halim që... Imagino dhe me thënë. Jo, okay. Oh, ta kesh Halim është mirë, Halim Kosova, doktor Halim Kosova. Kosova përshëndesim po. Kudo që është të shimë në momente. Po, Halim, hey Halim, hello! Oh, Bleona? Yes, baby. Këtu, ku ti hedhë të fotot në... Më falni, po pse keni këtë lloj reagimi? Ju mi se është një tension i madhë, dhe e sot marrë kjo intervjist. Po pse? Sepse nuk dhije që do të e mune këtë gjallë. Nuk dhije një si një min me sahat, që mund të... Mund të... Bum! Kur hedhë të fotot... Bum! Kur hedhë të fotot në Instagram... Ta. Arri edhe ti shofësh komentet, se unë jam i fiksum, do në të pak të në gjithë orëshën e parë, shofë komentat. Me gjithë se kam ekip që më imbajnë këto rjetët sociale, kam i shofë, shifës atë, he? Janë ca njërës që e, pasështë i shofësh në shpik të njërësve që shajnë aty në Facebook ose duhet, në Instagram. Duhet, realisht unë kam menduar një dyve të shkojnë në shpik, gjithë si unë... Nuk kam shumë kohë të shoh komentet sepse jam shumë e zënë, domethënë vë foton në Instagram dhe pastaj merrem me gjëra të tjera sepse për mua dita duhet të ketë 48 orë që unë të jam në rregull, që të bëj gjitha gjërat që planifikoj brenda një dite. Por sigurisht që kur kam 3 minuta kohë dhe shikoj një koment të poshtër, skandalos, sigurisht që nervozohem sepse është shumë e thjeshtë. Nëse nuk më do, mos më ndiq më vëlla. Mos më ndiq, është shumë e thjeshtë. Ore. Unë se kuptoj çfarë, po është thjesht, ajo është thjesht. Nuk bëjnë dot pa ty Bleona, nuk bëjnë dot pa ty, të ndjekin. Po mos më ndiq, po. Të ndjekin edhe vdesin, çu si thon. Ka pasur shumë kohë sepse sigurisht edhe un kam një skuadër që bën sigurisht për Facebook-un, bën gjitha postimet në Facebook për tregun amerikan që i bën në një orë të ndryshme nga fotot që un nxjerr për tregun shqiptar. Dhe është shumë e thjesht që në momentin që postohet një foto ime në Facebook, është edhe një emër aty, posted by Hayden Hollis. Nuk është as emri im, e kupton? Dhe shof komente nga më idiotët. Po timi, pashi foto që unë kam qënë në Abu Dhabi për para 4 muajsh. Po, që ishë atje. Ndërkohë që në momentin që Hayden vendosi ta ripostoj këtë foto për tregun Amerikan, unë isha në avion, nuk isha lidhje fare. Ule mund në Frankfurt dhe shikoj komente nga më ndryshë. Hami, me qa shi i ku përshkon që pas ke shku në Dubai. Fillimisht është Abu Dhabi, nuk është Dubai. Kjo është para. Po. E dyta, qa faj ka mund, unë isha në avion, isha të artë për Evropë, isha komplet për shefin tim. Dhe e treta, është një emër aty që thot posted by Hayden Hollis. Nuk e kuptoj se si njerëzit, nuk e shikojnë këto gjëra. Po ti... Dhe këto, e kena pa këtë foto, mo, na lodhe me këto foto. Po iko, vla, ik. Po mos e shih me kazëm. Ora, po është Instagram i im, po postoj çfarë dumi, po ti poston çfarë dushmi. Po dilmi, po ti poston po desh edhe nudo. Kështu që në këto kushte un kam qen realist, kam qen shumë pak përpara vendimit që ta mbyllja komplet Facebook-un për Shqipërinë. Për Shqipërinë se e bën aty hide for Albania. Pastaj më erdhi keq se thash për një debil. Po. Thuhet fjala debil televizor? Po, thuhet debil. Debil, okay. Për një debil, unë do rri të lë down kur i thon, domethënë të lë të zhgënjej të gjithë fansat e mi, të gjithë bionerësat e tjerë që mua më duan. Por për pak kam qenë të betohem, kanë qenë duke mbyllur Facebook-un. Kur kam parë ato komente idiote, kam thënë po mirë vëlla, pse nuk e mbyllun fare Facebook-u, që ta kuptoni edhe një herë mirë që nuk më duheni. Nuk më duhet fare as ti, as komenti jot, as çfarë mendon ti për Dubain që realisht është Abu Dhabi, as çfarë mendon ti cili sheik mund të ketë qenë me mua në atë kohë kur un kam qenë në avion e shkretë atuar nga Los Angeles në Londër. Kështu që në këto kushte për kam qenë vërtet shumë pak përpara për ta mbyllur. Pastaj ta shiron. Nuk e meriton Bleona, po fansat e tu që të duan, që të respektojnë. Unë për shumë në 3.000 komente që marë, mund të kem 2.900 shumë të mira. Gjithsesi, rejtin e komenteve kam shumë të mira. Po, po kur bëm atë videon eve, që bëm atë videon, edhe... Kemi për videon e të dy? Po, mi bëm atë videon e që hodhëm në Facebook Live. Qa bë, u bënami në atë? Se pashu. U bënami fare, po të atërgojnë sa vete kam pa. O, po, unë pash një debil sot, komplet debil, këtë të them, se e pash sot u nervozova. Dhe realisht